Nisim gjërësisht me informacionet tona duke u ndalur në lajmin më të rëndësishëm të ditës që ka shqetësuar të gjitha vendet anëtare të NATO-s, një shpërthim i madh goditi një fshat lindor polak të martën mbrëma duke shkatruar një traktore duke vrarë dy fermer. Incidenti bëri që diplomatët e NATO-s të përpiqeshin të konfirmonin atë që kishte ndodhur dhe të koordinonin një përgjigje. Fshati Psevovdo është rreth 5 kilometër larg nga kufiri me Ukrainën. Sulmi erdhi në një ditë kur Kremlini nisi një sulm intensiv me raketa në Ukrainë që la 7 milion në shtëpi pa energji dhe ndërprerë furnizimin me energji edhe në Moldavi. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se incidenti ishte një përshkallëzim i rëndësishëm i konfliktit. Raketat ruse goditën Poloninë, tha Zelensky. Ndërkohë nga ana tjetër, Ministria Ruse e Mbrojtjes në një deklaratë mohoi se raketat e saj kaluan në Poloni duke i quajtur raportet një provokim të qëllimshëm. Presidenti Amerikan Joe Biden tha më herët se nuk ka gjasa që këto raketa të jenë hedhur nga Rusia, por shtoi se hetimet janë duke vazhduar. Të gjithë liderët e NATO-s shprehën solidaritet me Poloninë dhe angazhimin për të vepruar për të mbrojtur çdo centimetër të territorit të vendeve anëtare të NATO-s. Ngjarja shkaktoi reagime të shumta duke qenë se Polonia është vend anëtar i NATO-s. NATO ja aktivizoi menjëherë artikullin 4 të saj ku paralajmëroi një takim urgjent ditën e sotme. Ka shumë shqetësime se shpërtimi i raketave në Poloni mund të përbëjë një shkelje të nenit 5 të NATO-s. Ku nëse konstatohet se është për shkak të një sulmi rus, traktati themelues i NATO-s në nenin 5 përqendrohet në mbrojtjen kolektive, pra nëse sulmohet një nga shtetet anëtare, pjesa tjetër i del me njëherë në mbrojtje dhe alianca vepron si një e tërë. Neni 5 është aktivizuar vetëm njëherë nga NATO që kur u nënshkrua në vitin 1949, një ditë pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001 në ndërtesën e qendrës tregtare botërore dhe Pentagonit në Shtetet e Bashkuara. Për të folur më shumë rreth kësaj ngjarje, rreth reagimeve të shumta që kanë pasuar atë, por edhe çfarë është artikulli 4 dhe 5 i NATO-s dhe kur aktivizohen ato, me mua në studio është ishte zëvendës komandant i forcës zetare Artur Meçollari. Zoti Meçollari, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mund të jenë raketa ruse ato që goditën Poloninë apo mund të jenë edhe një gabim nga ana e ushtrisë ukrainase? Fillimisht u fol për raketa ruse, por aktualisht, sipas informacioneve që po dalin kryesisht nga Departamenti i Mbrojtjes së Bashkuara, apo dhe presidenti Biden, bëri një deklaratë, mundësia më e madhe është që të jenë raketa ukrainase, pra të jetë një friendly fire. Gabimisht, raketat e mbrojtjes kundërajrore të kenë humbur destinacionin, të kenë humbur objektin e tyre dhe të kenë goditur në Poloni. Gjithsesi, të gjitha opsionet janë të hapura, por aq kohë sa nuk ekziston një inteligjencë e plot, një informacion i plot zbulimi për të verifikuar vendin nga janë... Nga kanë ardhur ato, sepse ndoshta nga janë lëshuar, cilat e çfarë prodhimi janë, e tjera, pra duhet që... Mund të kenë shkaktuar dyshime mbi shkrimet, sepse në raportimet e para u tha se ato ishin prodhime sovjetike. Por, a përdor dhe Ukraina armatin të prodhime sovjetike? Natyrisht, Ukraina ka prodhime sovjetike, ka qenë pjesë e bashkimit sovjetik, por, pavarësisht nga shkrimet që ato mund të kenë, në qofë se nuk duhet të identifikohet prodhimi, vëndin nga janë lëshuar. Në qofë se duhet të ketë informacion të plot zbulimi që të dalim në konkluzionin që kush i ka lëshuar dy raketat mbi Poloni. Pastaja fillon arsyetimi mbi nivelin shkallën e kërcënimit apo në ekziston mundësia e një lufte apo jo. Mund t'i interesonte Rusis një kërcënimi tillë, një përshkallëzim në këtë moment? Natyrisht, Rusia ka interes në rritjen e nivelit të konfliktit. Pasi rritja e nivelit konfliktit do të krijonte një lloj legitimiteti për Rusin. Rusia sot është në nivelet më të urta të mbështetjes së opinionit publik, jo vetëm ndërkombëtar, por edhe kombëtar, dhe krijimi një legitimiteti të ri, pasi ka humbur legitimitet, sulmi ndaj Ukrainës është një sulm i jashtëligjshëm, nga pikpamja e drejtësisë ndërkombëtare, dhe Rusisi duhet një legitimitet i ri në luftë. Kjo do të jepte një lloj ndryshimi të opinionit publik dhe të moralit të brendshëm ndaj atij ndërkombëtar. Kështu që nga pikpamja teorike, Rusia ka interes që të provokoj NATO-n për një zgjerim të konfliktit. Pra e ka këtë interes. Ashtu sikur se NATO gjithkohë ka deklaruar që
nuk do të përfshihet në konflikt, sepse kjo do të bënte që NATO të humbiste legitimitetin në gjithë të konflikt. Do bënte që bota të përfshihej në luftë më pak. Bota të përfshihej në... Pam dy reagime të menjëhershme. Volodymyr Zelensky që thotë që është janë raketa ruse, pra me një reagimi tyre, ndërkohë me një reagoi dhe Moskva duke thënë që jo nuk janë raketa ruse ato që goditën Poloninë. Natyrisht, Ukraina dhe Rusia janë dy vendet më të interesuara për deklaratat me njërshme, pasi kërkojnë mbështetjen ose kërkojnë përfshirjen e perëndimit në një konflikt të tillë. Ndoshta Ukraina jo me trupa, por me mbështetje ushtarake apo financiare, kurse Rusia në gjykimin tim kërkon përfshirjen e perëndimit në këtë konflikt, pasi kjo do të jepte një status të ri luftës dhe kuptohet që Rusia do të krijonte një legitimitet të ri në këtë konflikt, pasi nuk do të ishte më vendi agresor, por do të ishte vendi që do të psonte agresionin. Dhe në këtë mënyrë krijonte kushtet për një vetëmbrojtje. Pra kërkon të dali nga situata e agresorit në një situatë të vetëmbrojtjes individuale. Dhe kjo është arsyeja që Rusia ka interes. Kurse disa deklarata ndoshta janë dhe të nxituara, duke deklaruar që është lëshuar nga Rusia apo është lëshuar nga Ukraina, ka nevojë për inteligjencë. Gjithsesi, sado edhe sikur të jetë rasti ose situata më ekstreme që janë lëshuar nga Rusia, pra janë dy dhe në mënyrë të qëllimshme, përsëri nuk kemi në kushtet e aktivizimit në nënit 5. Pa. Si veprohet në momente të tilla? Para se aktivizohet, pra neni 5, ku e gjithë NATO, gjithë vendet anëtare të NATO-s janë në luftë, nuk janë pak, janë 30 shtete që do futeshin në luftë, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Turqinë. Çfarë ndodh në rastet të incidenteve të tilla? Pra, ka justifikime për ato që mund të ndodhin në mënyrë se Rusia mund të thotë që ishte e paqëllimt? Mund të ndodhin. Merren në konsiderat prajve. Natyrisht që ka raste kur gjëra të tilla edhe ndodhin. Është situatë luftarake. Armët dalin dhe nga kontrolli, teknologjia. Armët dalin dhe nga kontrolli. Mund të jetë e qëllimshme, por gjithsesi duhet të kujtoj për shkak të goditjen e ambasadës ruse në Beograd. Kur mbasi e goditën forcat amerikane, kërkuan ndjes për goditjen e ambasadës ruse. Gjatë luftës Kosovës. Gjatë luftës Kosovës, po kërkuan ndjes për goditjen. Pavarësisht nëse ishte e qëllimshme apo jo, ata justifikuan me një kërkesë ndjese për goditjen që i bën. Por mund të jetë edhe një rast i tillë. Kushdo që ka kryer këtë, duhet të kërkojë ndjes për sepse ka humbje të jetëve njerëzore. Një dhe e dyta, është një situatë e cila mund të zgjeroj konfliktin. Por gjithsesi, siç e thash, nuk kemi në kushtet e një agresioni, nuk kemi në kushtet e një lufte, sepse që të aktivizosh nenin 5, duhet të jetë aktivizuar nenin 51 i kartës OKB-s. Pra, nenin 5 mbështetet me nenin 51 të kartës OKB-s. Mbi të drejtën e mbrojtjes vetëmbrojtjes individuale dhe vetëmbrojtjes kolektive. Por që të ekzistoj vetëmbrojtja, duhet të ekzistoj akti agresionit. Dhe ky është thelbi. Rasti i dy raketave në Ukrainë, në Poloni, nuk përbën rastin e agresionit. Pasi që të ndodhi agresion, një agresion duhet të ketë disa kushte. E para duhet jetë qëllimi, ku qëllimi është kundër sovranitetit, integritetit territorial dhe pavarësisë politike të një vendi. E dyta duhet jetë një forcë masive ushtarake, e cila për të arritur këtë qëllim, si dhe intensiteti dhe koha në cilin kryen. Pra duhet të ekzistojnë të gjithë këta elemente. Pra të gjithë elemente që po ndodhin në Ukrainë. Ukraina po, është një rast agresioni. 24 shkushti ishte një rast agresioni sepse i përmbushtet të gjitha këto kushtet. Dhe këto kushtet të një agresioni nuk janë kushtet të cilat jam parashikuar nga një rezolutë e posaçme e Këshillit të Sigurimit. Pra, nuk jemi në kushtet e një agresioni kundër një vendi anëtar të NATO-s. Mund të jemi në kushtet e një aksidenti, të një incidenti ose të një provokimi, të cilat janë situata krizash, po jo situata luftë. Aktivizohet artikulli 4 i NATO-s. Çfarë është artikulli 4 dhe kush e heton këtë çfarë ndodhi në Poloni? Artikulli 4 ka të bëjë me konsultimet që bëjmë palët në rastin e krizave. Po, si që thash, jemi në kushtet e artikullit 4, pra kemi një kriz të ndodhur, pra kemi dy raketat të cilat nuk dihet se nga kanë ardhur,
potencialisht mund t'jen edhe ruse, potencialisht mund t'jen ukrainase, mund t'jet friendly fire, por potencialisht mund t'jen dhe të qëllimshme. Pra për të zgjeruar konfliktin, sot jemi në kushtet e hipotezës, në lidhje se kush i ka dërgu, kush si ka rënë raketat nga janisur dhe cili ka qenë qëllimi. Pra jemi në kushtet e hipotezës. Në mënyrë anonime nga Departamenti i Mbrojtjes së Shtetit të Bashkuar, por dhe presidenti Biden e deklaroi që janë ukrainase. Dhe mund të jenë friendly fire, po mund të jenë friendly fire. Dhe kjo ne jemi në kushtet e aktivizimit të nëni katër palët, gëzojnë të drejtën të bëjnë konsultime, por dhe rritjes së gatishmërisë dhe të forcave pjesëmarrëse ose të angazhimit ushtarak në rajonet kufitare me Ukrainën dhe me Rusin. Pra ne mund të shikojmë një mobilizim të trupave të NATO-s mbas takimit të sotëm, ne mund të shikojmë dhe një ndryshim në shkallën ose në intensitetin e përdorimit, jo të përdorimit, po të angazhimit të forcave në Europën lindore. Por, si që thash, nuk jemi në kushtet e një agresioni që të aktivizohet në një pes i kartës të Atlantikut. Çfarë ndodh nëse aktivizohet Neni 5? Si janë procedurat për aktivizimin? Nëse aktivizohet Neni 5, automatikisht të gjitha vendet janë në konflikt me Rusin. Pra NATO dhe të gjitha vendet janë në konflikt. Fillojnë angazhimi të gjitha burimeve, pra kemi ndryshimin e status të gjitha vendet kanë ndryshim të status ligjor, burimet e mundshme, përdorimit për luftë e tjera, pra jemi konsiderohen në luftë të gjitha vendet angazhohen në luftë dhe burimet, të gjitha burimet kombëtare kryesisht angazhohen për qëllimet e luftës. Por si që thash, nuk jemi në kushtet sepse nuk jemi në kushtet e një agresioni. Kush e kryen këtë hetim për këto raketa, nëse ishin Ukraina, nëse ishin Rusë, ishin tendencion? Detyrimi i parë është i vëndit që ka ndodhur Polonia, ku kanë rënë raketat, ka detyrimi që të qartësoj, por kuptohet kërkohet dhe ndihma e atyre të cilët mund të jenë të dyshuar, si që mund të jetë Rusia apo Ukraina. Pra të tre vëndet janë të dyshuar. Dhe në këtë rast, me qëtë se kemi të bëjmë edhe me një sulm ose një goditje ndaj një vëndi antarët NATO-s, dhe NATO kuptohet që është e përfshirë në këtë, sepse kuptohet të gjithë ata të cilët janë mund të kenë impact nga pikpamja e veprimeve të tila që kanë interes dhe që influencojnë nga kjo, janë të interesuar që të ketë një zbardhje të plotë të gjithë çështjes. Si po e shikon e curin e konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës? U tërhoqën trupat nga Kherson, u dup një sinjal, pam edhe një angazhim të zyrtarëve Amerikan, këshëtarin për sigurinë kombëtare, që pranoi se ka pasur kontakte me autoritetet ruse, nga ana tjetër shefi CIA, u takua me shefin e shërbimit sekret rus në Turqi, pra u duk sikur po hapeshin kanalet. Diplomacia vazhdon të funksionohet dhe në kohë lufte, pra diplomacia nuk interpret asë njërë komunikimet. Kjo është një nga të pakte në kohën moderne, nuk po flasim për luftat për para 200-300 vjetësh. Diplomacia vazhdon të funksionohet dhe kuptohet kërkon të gjej rrugët më të mira për të shmangur konfliktin ose për të mbyllur konfliktin. Gjithsesi, një gjë duket e qartë, Rusia ka munges të forcave toksore në zhvillimin e operacioneve në tokë. Tërheqja nga Kersoni tregon që Rusia nuk ka më kapacitete toksore. Dhe mobilizimi përgjithshëm që ka kryer, nuk i ka dhënë efektet ose kapacitetet e nevojshme për të kryer operacione toksore. Kjo është arsye që ata janë tërhequr nga Kersoni dhe kanë vazhduar me bombardimet nga ajri. Kuptohet bombardimet me ari, kërkojnë teknologi, kërkojnë burime financiare, por jo njerës në teren. Dhe ajo godet direkt moralin e forcave, moralin e popullsis, por kuptohet nuk ka kontakt direkt dhe nuk ka nevoj për forca toksore. Kjo është një mënyrë që ka zgjedhur Rusia për të goditur moralin e popullit e Ukrajinës dhe të qeverisë e Ukrajinës pa kontakte toksore. Ose me kontakte sa më të vogla toksore, operacionet toksore për shkak të kapacitetive të ullura. Por, në mënyrën se si po zhvillohet luftime, pavarësisht tendencave apo deklarimeve për negociata,
Në gjykimin tim, lufta në Ukrainë nuk do të përfundoj derisa të çlirohet të gjitha territoret duke përfshirë. Pra të tërhiqet e gjithë ushtria ruse. Domethënë, nëse do të deklarohemi, nëse do të referohemi deklaratave të bëra muajin e dytë ose muajin e tretë të mbas agresionit të rus, si sekretari përgjithshëm i OKB-s, i NATO-s, dhe presidenti amerikan deklaronin që çlirimi i plot i Ukrainës është objektivi final i të gjithë konfliktit që po zhvillohet. Prandaj unë mendoj që është sikur dhe 1 metër territor të lihet Rusisë, Rusia përsëri del e fituar nga ky konflikt. E kuptoj. Daily Mail kishte dje një shkrim ku i referohej një eksperti që kishte kontakte qoftë në me Perëndimin, qoftë me Moskën dhe thoshte si është vënë një plan që tërhiqet nga i gjithë territori, vetëm Krimeja mban një status të veçantë deri në 2029-ën e çmilitarizuar dhe i jepej garanci apo amnisti presidentit Putin se nuk do të ndiqej penalisht për krime lufte. Këto janë, okay, informacioni që rodhi ishte pa burim të sigurt. Gjithsesi ekzistojnë, më thënë, rrjedhje informacioni të cilat bëhen jo vetëm për qëllime, bëhen dhe jo vetëm padashje, po bëhen dhe për qëllime për të krijuar një, për të dhënë një mesazh tek pala kundërshtare. Tek rusët. Tek kundërshtari që ja je në kushte. Pra asnjëherë, si që thash, diplomacia funksionon, ajo funksionon me marrëdhënie direkte, por funksionon dhe me mesazhe, funksionon edhe me qëllim për të ulur në një farë mënyrë nivelin ose intensitetin e luftimeve, reagimin e palës kundërshtare, me qëllim krijimin e një situate më favorizuese për palën mike, pra për Ukrainasit, pra gjithmonë duhet marrë në kontekstin e mënyrës se si ka rjedhur informacioni, cili është qëllimi i informacionit që ka rjedhur dhe kush është personi që ka deklaruar. Gjithsesi, në gjykimin tim, lufta në Ukrainë do të vazhdoj, varet nga intensiteti, por çlirimi i plotë i Ukrainës për mua është një objektiv i panegocueshëm. Edhe një pyetje të fundit sa i përket Turqisë. Duket se është ndoshta çelësi në negociata, është presidenti Erdogan që është njeriu që negocion mes Putinit, mes Zelenskit, është ai që dha dhe garanci për transportin e grurit, për marrëveshjen e grurit. Çfarë fuqi ka Turqia në këtë? Turqia ka një fuqi pasi lidhet me pozicionin gjeografik. Pra Bosfori ose ngushtica turke, pasi janë dy ngushtica dhe një det, janë thelbësore në tregtin globale. Dhe shtubi i oksigjenit për Rusin. Shtubi i oksigjenit jo vetëm për Rusin, por dhe për Ukrainën. Dhe kuptohet që Rusia, Turqia e shfrytëzon këtë moment të rëndësishëm, siç është trafiku ndërkombëtar në Bosfor. Turqia e kontrollon Bosforin, pasi është territori i saj, mbas vitit 1923 e kontrollon vetë. Kuptohet kërkon ta shfrytëzojë në maksimum këtë pozicion gjeografik, por unë nuk besoj që zgjidhja në Ukrainë do të jetë si faktori i negociatave turke. Pasi duhet patjetër të ulen Shtetet e Bashkuara. Pasi është NATO dhe Shtetet e Bashkuara dhe Rusia palë në të gjithë këtë konflikt. Duhet të referohemi datës 18/10/2021, letra me 8 pika e presidentit rus për sekretarin e përgjithshëm të NATO-s dhe presidentin e Shtetit të Bashkuara, ishte letra e cila në fakt iniciojë të gjithë këtë luftë ose të gjithë këtë konflikt dhe konflikti nuk qëndronte shprehimisht tek Ukraina, por ishte një ndarje e re e fuqisë globale që kërkonte të bënte Rusia. Ripozicionimi i saj në arenë. Ripozicionimi i Rusisë në arenë ndërkombëtare. Falenderoj shumë që ishte me ne. Nderuar.